dëshiroj të shfrytëzoj rastin dhe t'ju tregoj një lutje dhe një dua të madhe që ka bën një hoxh i madh që pata rastin me e lexu dje Shejhul Islam Abu Uthman al-Hayri, një prej dietarëve të mëdhej, gjithmonë në për takimet e tija, ato takime formale dhe jo formale, e kishte pas zakon me e bën një dua. Afuke, afuke, ja, afuvu. Faljen tënde, faljen tënde, e shpresoj, o falësi absolut. Ju e dini prej emrave të bukur të Allahu të baraka wa ta'ala, është el afuvu. Allahu është falës absolut dhe ju e dini se pikrisht këtë emrë të bukur të Allahu Dhul Gjelal e ka fut në mesin e fjalëve të duasë njohur pejgamberi alislam kër e ka pyt Aisha radiallahu anha, ka thonë ja Rasul Allah, qëfar lutjet cilën dua me bonë në natën e kadrit, se nata e kadrit është e jash zakonshme, më më vlerë dhe më vlerëshme se sa njimi muaj, cilën dua me bo, qëfar dua e me bo, pejgamberi alislam i ka thonë Aishës, thuaj, Allahumme innaka afuun, kerimun të hibbul afua fa'fu anni, o Zotim, ti e falës, je bujar, e don faljen, andaj me fal mua. Ky hoxha, në për gjitha takimet e ti, me gjliset e ti, e ka pas zakon me bo këtë dua. Faljen tënde, faljen tënde, e shpresoj, o falës, faljen tënde, e shpresoj gjatë jetës time, faljen tënde e shpresoj gjatë vdekjes time, faljen tënde e shpresoj në varin tim, faljen tënde e shpresoj kur ngritem prej varit, faljen tënde e shpresoj në ditën kur do të peshohen veprat e mia, faljen tënde e shpresoj në ditën kur do të kaloj urën e siratit. Dhe kur i është afru koha me ndrujet ky hoxh, një nëzënë si tina që ka qenë hoqë dhe shubi afërt, mas i ka ndru jetë pak dit e ka pa ondër. E ka pa ondër hoqën e vetë, edhe i ka thonë, o hoqëa jemë, cila pun të ka bo hajrë të malë të Allahu Dhul Gjelal, ke dek, ka vdek, që ka të ndimoj të Allahu Dhul Gjelal, në ondër, i ka thonë kë hoqëa, afuka, afuka, ja, afuvu. Faljen tënde, faljen tënde, e shpresoj dhe e dëshiroj, o, falës. Andaj vëllëzër, me të vërtet, ne jemi, kemi ardhë në të fazën, jemi tani në muajin e Ramazanit, a ke pa kur afrohet finishi, kur 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, neve na kanë mbetë edhe pak ditë. Sot një javë, inshallah, e kemi ditën e parë të Fitr Bajramit. Në kanë betë edhe pak ditë edhe pak net maksimalisht të shfrytëzojmë dhe të përkushtohemi se nuk e di mua kemi me qenë gjallë. Ne në mesin tonë vitin e kalumi kemi pas dhe vlazen posion sot mu me ne. Kanë kalu për i kësaj dunjoje, ne nuk e dim nëse e mi gjallë në vitin tjetër, po edhe nëse e mi gjallë nuk e dim a kemi me qenë shëndoshë dhe mirë me pas rastin, me agjeru Ramazanin edhe me i marë mirësit dhe begatit e këti muajin.